91, zoti Koçi ka mbritur. Tashmë mirë se erdhët, mirë mbrëma. Mirë mbrëma. Mendja për ju Patrik. Faleminderit Jonida. Mirë se erdhët profesor. Në fakt sot ka qenë një ditë me shumë zhvillime të pritshme sigurisht, por brenda një dite kemi 4 ministra të ikur, 4 ministra të rinj që vijnë. Çfarë sjell, çfarë ndryshon kjo zoti Koçi? Puna e ministrave ka qenë e pritshme, e papritur, ka qenë ftesa e bërë nga zoti Rama për LSI-n, për të ardhur në një koalicion para zgjedhor. Natyrisht kjo ka qenë një çudi që ka tronditur në përgjithësi opinionin publik dhe që në një farë mënyre edhe ka shkaktuar ca probleme në perceptimin e aktit në elektoratin e majt, por edhe tek aleatët. Gjithsesi, mendoj se në një ditë të bukur kjo do ndodhte, pra që LSI-ja të ishte pjesë të majtës në kuptimin formal të fjalës, por mendoj se procesi mund të ishte më i pritshëm në kuptimin e një maturimi të kushteve dhe të sinjaleve që të çonin tek rezultati. Kështu që në këtë pikpamje them se ose duhet kishtë ndodhur disa kohë më parë, të paktën rreth një vit më parë, sepse kalimi sotëm në opozit nuk është se shumë i thelbësor, apo jo. Sigurisht. Duket dhe pak si jo serios, por gjithsesi kjo është një gjë që ka ndodhur. Ka ndodhur dhe është një çështje e cila duhet gjithnjëherë më mirë të shpjegohet tek elektorati sepse duhet motivuar që edhe ngurrimet në këtë perceptim të eliminohen në mënyrë që ne të kemi një pjesëmarrje aktive për ta votuar të gjithë koalicionin. Në fakt, gjithë paktën ju aleatët keni kërkuar gjithë një farë mënyrë pak shpjegim nga zoti Rama. Ju a ka dhënë këtë shpjegim? Keni takuar, keni kontaktuar, është diskutuar paraprakisht mundësia e bashkëpunimit me LSI? Jo, nuk ka qenë ky lloj diskutimi, nuk është bërë ndonjëherë. Kam fjalën për LSI-n. Sigurisht që ne kemi bërë një tryezë ku kemi rënë dakord që pjesë e koalicionit mundësisht bën dhe parti të tjera, po më shumë është menduar sikur kjo ngjarje do të bëj me protagonisti Aleancën Kuqezi, apo ndofta dhe FRD-n, apo ndofta dhe PBD-n dhe formacione tjera dhe nuk është menduar se mund të ndodhte me LSI-n e cila ishte deri para pak orësh pjesë e qeverisë. Pra, në këtë kuptim mendoj se ka goxha nevoj për të sqaruar dhe argumentuar në publik kjo që ka ndodhur. Mendoj se për LSI-n kjo nuk është shumë problem, pra ta ishte ma normale që një në një qeveri për 4 vjet me Partinë Demokratike, një akt që nuk ka qenë i pranushëm. Unë kam qenë një nga ata që kam qenë pjesë e një koalicioni me LSI-n, edhe kur mbas zgjedhjeve LSI-a kaloi tek Berisha, atëherë rrugët tona u ndan. Kështu që sigurisht tek partia LSI ky e ritheksoi nuk do të gjej ndonjë problematik të caktuar. Ndërsa natyrisht elektorati socialist ka një problem se në mes janë ngjarje si 21 janari, është lufta që opozita dhe PS-ja ka bërë kundër korrupsionit dhe një pjesë e kësaj lufte është drejtuar dhe ndaj përfaqësuesve të LSI-s. Kështu që të gjitha këto kanë nevojë për transparencë në një mënyrë që ky koalicion të jetë i besueshëm, pretendimi që po luftojmë për një projekt rilindës për Shqipërinë të jetë i argumentuar dhe jo thjesht retorik politike. Prandaj mendoj se ka nevojë që të punohet në këtë drejtim. A e ndryshon strategjinë elektorale të opozitës që po themi u konfigurua pas tryezës së fundit, e kemi diskutuar edhe bashkë këtu, afrimi LSI-s, fuqizimi po e themi në këtë mënyrë me LSI-n i spektrit të majt, zoti Koçi. Pa kërkon një lloj ri dimensioni. LSI është një parti e fortë, domethënë krahasuar me partitë të cilat janë pjesë e koalicionit, duke përjashtuar PS-n natyrisht.
është një parti më e fortë dhe nga pikpamja e matematikës së votave sjell më tepër garanci në rezultatin e opozitës, por përfaqëson një lloj problematike morale e cila ka nevojë të trajtohet me shumë kujdes sepse që të mos sjell trauma në pjesëmarrjen e zgjedhjeve në procesin e votimit. Sepse reagimet e para kanë qenë tepër në një mas të gjerë, jo shumë pranuese. Kështu që natyrisht që përtypja është një proces që do pak kohë, por mendoj se kjo ka nevojë për sqarim, për argumentim të urtë, sepse thjesht me pretendimin e arritjes së një fuqie numerike, votash, rezultatesh, nuk mund të kapërcehet ky moment. Duke pas parasysh, pa folën për atë se çfarë ndodh me opozitën, largimi i LSI-s nga koalicioni ku dominonte e djathta, flasim edhe për numrin e partive, por edhe se përket qeverisjes, është një favor për ju, pra të psohet e djathta? Shikon, në momentin që ardhja e kësaj force politike rrit shanset e opozitës për të fituar, kuptohet që kjo është një garanci që majoranca ose djatha do t'i humbas zgjedhjet. Kështu që sigurisht që ky është një zhvillim i cili e dobëson të djathën, megjithatë në një farë dimensioni moral mund të jetë një lloj rikuperimi për marrëdhëniet e votuesve tradicional me Berishën, të cilët duhet pranuar kohët e fundit kishin filluar të largoheshin. Ndofta mund të mos votonin opozitën, ndofta mund të mos votonin që të gjithë, bie fjala FRD-n apo një pjesë e tyre aleancën kuqezi, por të pakën nuk do të merrnin pjesë në votim. Kështu që një pjesë e tyre dhe mundet për shkak të kësaj ta mendoj si një, po them si një lloj pabesie, se varet si e percepton elektorati i djathtë. Dhe ti rikthehet votimit të Berishës. Megjithatë, në planin e përgjithshëm, në momentin që kjo lëvizje i forcon shanset e opozitës për të fituar, kuptohet që trendi i votuesve do qaset nga opozita, sepse në momentin që perceptimi është se zgjedhi fiton opozita, atëherë një lloj elektorati i lëkundur i cili përgjithsisht voton fitusin e paralajmëruar, do t'i kthehet opozitës për ta mbështetur. Ka shumë garanci ka sa duke që është fitusi paralajmëruar opozita? Unë mendoj se opozita ishte fituese paralajmëruar dhe pa këtë lëvizje. Nuk është se duhet të ndodhte kjo patjetër që të arrijë fitoria, por gjithsesi kjo është një lëvizje që e konfirmon më tej këtë gjë. Duke pas parasysh, pra po themi edhe lëvizjen që do të sjellë brenda parlamentit, synimi tashmë i opozitës, ju sigurisht do ta diskutoni këtë edhe në një tryezë, ndoshta që tashmë do të jetë pjesë edhe LSI-s, do të synojë një mocion ndaj qeverisë nga ana e opozitës apo është menduar që të lihet deri në zgjedhje pa u tenuar? Nuk e besoj sepse ndofta tek çështja e numrave nuk është se ka ndonjë zhvillim që e rrëzon majorancën. Do të thonë ata mund t'i kenë akoma 71 vota, sepse ka patur lëvizje të tjera. Sot është larguar deputeti i fundit i Partisë Socialiste, zoti Kaderi. Jo, ata mund mos votojnë PD-n, po ka patur lëvizje të tjera. Kemi rastin e zotit Islami që ndofta e voton PD-n. Kështu që zbesoj se ka garanci në këtë drejtim. Kështu që unë deri tani nuk shoh në një sinjal se mund të ndërmerret kjo iniciativë. Vetë kushtetuta pastaj e ka vështirësuar këtë proces. Domethënë dikur formati kushtetuese lejonte ose e bënte më të lehtë një iniciativë nga opozita për të bërë mocion mosbesimi ndaj majorancës dhe kryeministrit. Kurse nga ana tjetër, mocioni i besimit i kryeministrit
i dikurshmi nuk çonte në zgjedhjet parakoshme. Pra, edhe këtë loj mund ta bëj Berisha dhe kjo mund të sjellë një loj, po them, destabiliteti në këtë periudhë kur zgjedhjet janë fare afër dhe nuk është se shumë e domosdoshme që të mbërrihet këtu. Sepse nuk bie qeveria, domethënë nëse binte qeveria. Është një iniciativë boshe. Dhe mund të vijë në një qeveri tjetër, qoftë edhe teknike, kjo do të ishte pozitive, por kjo me sa duket nuk mbërrihet. Afrimi i LSI-s deri para pak ditësh nuk diskutoi shumë dhe gjithmonë më shumë vëmendja e opozitës, zoti Koçi, ishte përqendruar tek Alianca Kuqezi. Ardhja e LSI-s, rikthimi në të majtën tradicionale, e largon Aleancën Kuqezi nga mundësitë për të bërë pjesë e lëvizjes, po themi, për ardhjen në pushtet? Jo automatikisht. Ndofta i krijon një lloj pengese, sepse duke qenë një parti që ka luftuar fort deri tani kundër majorancës dhe faktorëve politik brenda saj, do ta ketë një vështirësi për të bërë pjesë e këtij koalicioni, po unë besoj se më shumë do vendosin parametrat e marrëveshjeve se sa thjesht të varet kjo nga lëvizja e fundit politike në brenda koalicionit me afrimin e LSI-s brenda tij. Një tjetër faktor që do të ndikohet nga kjo lëvizje e zotit Meta dhe zotit Rama është Partia Bashkimi për Drejtat e Njerëzit, që në një farë mënyrë duket sikur u shkëput nga koalicioni i majt, me idenë e krijimit të polit tretë, që ishte ideja më prezente në fakt mes LSI-s, PBDN-s dhe FRD-s. Ka mundësi rikthimi sërish në gjirin e opozitës për PBDN-n? Këto janë gjitha mundësi, siç është mundësia që ata të bashkëpunojnë edhe me PD-n. Domthonë deri tani s'kemi ndonjë të dhënë për preferencën. Flas për momentin politik, sepse nëse llogariten 4 vitet politike të PBDN-s, kuptohet, ato janë më të afërta me opozitën, me PS-n dhe me të gjitha aleatët e saj. Por për momentin politik, kur në fund-fundit bën dhe ca kalkulime të tjera, nuk duket se çfarë preference ka PBDN. Por prapë edhe për këtë rast, ardhja e LSI-s nuk është automatikisht një pengesë. Ndofta Alianca Kuqezi mund të ishte një pengesë për PBDN. Për mendimin tim kjo s'duhet të ishte, por duket që në sidomos në plan emocional kjo funksionon. Ka thyrje mes aleatëve dhe Partisë Socialiste, kemi parë disa reagime që nuk është se e kanë mirë pritur këtë marrëveshje të re mes zotit Meta dhe zotit Rama. Kjo mund të cënoj, Gjinushi ka qenë mjaft kritik dhe mjaft aktiv pra në kundërshtimin e tij, po ashtu edhe ala të tjerë. Pra mund të krijojë një lloj mos përputhje shumë brenda koalicionit ose një lloj çarje, po e quajmë kështu. Shiko, në një farë mënyrë alatët në raport me këtë lëvizje mund vjenë dhe në një pozitën e konfliktit të interesit, sepse duke qenë se LSI është automatikisht forca e dytë politike në koalicion, atëherë shanset e disa partive për të qenë të dytat në disa qarqe dhe për të fituar mandate parlamentare pothuajse zerohen. Dhe kuptohet, kjo e ndryshon shumë gjërat brenda koalicionit. Gjithsesi unë mendoj se deri tani këndvështrimet kritike ka qenë në planin moral të kësaj lëvizjeje. Sepse kuptohet, pretendimet e programit politik për një rilindje kombëtare me ardhjen në koalicion të një pjese të qeverisë, si thosh, marrin një lloj goditje dhe prandaj thashë dhe qëpar që kjo do shumë urtësi, do shumë punë për ta shpjeguar, për ta justifikuar tek elektoratit. Sepse politikanëve mund të mbushet mendja, kanë edhe interesat e tyre. Problemi është publiku, është elektorati i cili nuk ka interesa të drejt për drejta politike si që ka një pjesë e madhe e politikanëve. Kështu që kjo problematik ekziston. Si që ekziston edhe problematika që
LSI mund marrë më shumë mandate brenda këtij koalicioni se sa mund të jap koalicionit në rang vendi. Pra mund të përfitojë më shumë se sa ka vota nëpërmjet mekanizmit të kodit elektoral, i cili favorizon partitë e dyta edhe me gjysmat e votave të një mandati për deputet. Në këtë kuptim edhe PS duhet të jetë e kujdesshme, sepse kjo mund ndryshojë raportet politike nesër brenda koalicionit. Mm-hmm. Miqate sjell disa favore, zoti Koçi. Në KQZ tashmë shumica i kalon automatikisht opozitës. Edhe në institucionet e pushtetit lokal, mfshillat bashkiak, komunal, por edhe në bashki ku ka fituar Lëvizja Socialiste për Integrim, ku ka drejtuesit e saj, pra sjell një lloj po themi animit pushtetit në mënyrë deri diku artificiale nga majorancat e opozita. Që sigurisht që këto do të ishin përfitime, por edhe këto kanë mbrapa një problem moral. Sepse në nivelin lokal, LSI-a i ka fituar vota duke qenë pjesë e koalicionit me PD-n. Dhe administrimi këtyre votave tani në favor të palës tjetër nuk është se shumë i ndershëm. Se është një lloj siç ndodhi me 2009-ën. 2009-ën LSI-i ishte opozit, bile më e ashpër se sa PS në raport me Berishën dhe pastaj këtë rezultat e administroi në favor të Berishës. Pra do kishim një lëvizje pak a shumë të ngjashme, por jo shumë të pranueshme. Megjithatë do ishte edhe më e papranueshme nëse do të ishte qeverisje dhe ndërkohë. Ka thënë që kjo është një problematikë të cilën e administron përfaqësimi i LSI-s në çdo njësi të qeverisjes vendore sipas interesit vendor. Pra nuk ndërmori një, po them, qëndrim përgjithsues dhe kombëtar për pozicionin që do mbajnë përfaqësuesit e LSI-s në nivelin vendor. Mhm. Njëte për ta mbajtur këtu diskutimin, do të ishte në fakt pak e çuditshme nëse në qeverisje nesër pas 23 qershorit do të ishte LSI me Partinë Socialiste dhe me ju gjithë aleatët e tjerë, ndërkohë pushtetin e lokal do të bashkëpunonte ende, pra do të krijonte majorancë me Partinë Demokratike. Shiko, ky është, sepse ky është kontradiksioni i kësaj lëvizje. Pra, kemi një lëvizje e cila natyrshëm ka të papriturat e veta, ka çuditë e veta, a kupton? Edhe një nga ato është dhe kjo. Domthonë kemi një pushtet lokal të LSI-s, flas për pjesën e përfaqësimit nëpër këshilla, janë vota të marra në një pozicion politik të caktuar, pavarësisht se zgjedhjet e nivelit vendor nuk quhen politike, quhen administrative. Domthonë nga kjo pikpamje ka një në Shqipëri çdo gjë është politike. Jo, gjithsesi po marr përcaktimin kushtetues, përcaktimin e që kanë këto zgjedhje në jo vetëm në Shqipëri, në përgjithësi. Kështu që e kanë këtë lloj hapësire për të lëvizur. Bile ka vende që ndodh forca të ndryshme politike dhe në zgjedhje kanë marrëveshje të ndryshme. Diku bashkëpunojnë me një forcë politike, në një vend tjetër bashkëpunojnë me kundërshtarin e kësaj force politike. Edhe në procese zgjedhore, flas për vende të tjera. Kështu që këto janë gjëra që ndodhin, pra e ka këtë lloj po them aspekti liberal qëndrimi politik në nivelin vendor. Deri tani qëndrimi i LSI-s ka qenë prerazi bashkëpunues me PD-n. Të marrim për shemb parasysh çka ka ndodhur me qarkun e Fierit. Në qarkun e Fierit edhe LSI ka qenë bashkëpunëtore e projektit për të rrëzuar mandatin e kryetarit të qarkut nga PS-ja dhe për ta fituar PD-ja. Kështu që këto janë gjëra që për shemb në rastin e Fierit duhen korrigjuar në mënyrë urgjente. Zgjidhet edhe çështja e Fierit. Do të zgjidhet edhe çështja e integrimit e tre ligjeve, zoti Koçi, besoni se kjo marrëveshje, ky bashkëpunim do të jap fund edhe kimi. Integrimi nuk është një çështje tre ligjesh, domethënë këtë e kam theksuar gjithmonë. Dhe nuk e di a ka ndonjë vlerë që ky lloj votimi të bëhet tani për shkak të marrëveshjes për SLS-i. Se nuk më duket më shumë kështu brum, edhe nuk më duket shumë logjik. Sepse PS-ja deri tani e ka kundërshtuar me një lloj arsyetimi të caktuar
dhe nuk shkon që ta bëj këtë tani. I vetëm justifikim mund të ishte ky që mbas zgjedhjeve mund të ishte Berisha pengusi i votimit të këtyre, po them, tre lloj reformave, cilat me sa diu nuk janë tamam gati. Do të thonë reforma parlamentare nuk është gati, nuk është në atë. Për një fjalë janë ende i larg qendrimit përbashkët PD-PS. Nëse janë për një fjalë është shumë pak, po për mua rrëzimi i votës fshet në parlament është një goditje shumë e rëndë që i është bërë demokracisë. Dhe aty si thua, ndodhte ajo që quhet kapje e shtetit tek votimi në mënyrë të hapur në parlament, institucioneve kushtetuese të vendit. Dhe deputetët nuk shprehin vullnetin e lirë, por shprehin vullnetin ushtarak. Diçka tjetër që ka të bëjë edhe me atë që pritet, sigurisht që do duhet, ju thatë, do ka nevojë për sqarime, duke filluar që nga koalicioni deri tek elektorati, është një proces që do kohën e vetë. Por ndërkohë, zoti Koçi, koha nuk është se është shumë e mjaftueshme pasi zgjedhjet janë në prag. Do të kërkoni partitë aleate, zoti Gjinushi ka qenë sot tek zoti Rama. Nesër pritet jetë zoti Milo, e ka të kërkuar në Korçë, ndërsa ka prezantuar listën e kandidatëve për deputet. Do të kërkoni një truez tashmë të rikompozuar me praninë edhe të zotit Meta dhe të TSIS? Ja, trueza mund vi si një zhvillim i natyrshëm, sepse nuk ka ndonjë arsye për truez, por duhet theksuar që ne kemi rënë dakord në truezën e fundit me formatin e marrëveshjes, dhe pastaj për të kaluar tek marrëveshjet. Ky format paktën në këto momente nuk është se mban. Po nuk ndryshon formati. Jo, formati nuk ndryshon dhe nuk ka arsye pse të ndryshojë. Formati i përcaktuar deri tani nuk ndryshon. Pra, përmbajtja e tij, përcaktimi i një quorumi prag votash në nivel vendor dhe por edhe qendror, i cili kur arrihet i jep garanci një partie politike edhe të vogël fare që të jetë pjesë e qeverisjes politike të vendit, nuk ka pse të ndryshojë. Ja, të çështja me që dolem pak te kjo e kufirit votave, është komentuar në mënyra të ndryshme. Është zgjidhja më e drejtë sipas zoti Koçi, pra përcaktimi nëpërmjet një kufiri të caktuar votash. Nuk ka model tjetër, nuk ka mundësi tjetër, s'ka alternativë, po them ndryshe, që mund të quhet më e moralshme apo pak më e moralshme. Është një prag votash i cili motivon një parti politike në nivel qendror, një kandidat në nivel vendor për të thithur vota, në mënyrë që edhe kur sarin do të marë mandat parlamentar, të ketë një produkt dhe një kontribut i cili i hap dyert për të qenë pjesës politike të qeverisjes. Sepse unë, në këtu zbet fjalë për atë administratën publike, që nuk mund dhe nuk duhet kursesit pësoj fatin e këti mandati i qeverisës me atë ndarjen 80% me 20%. Sigurisht ka pasur ndarje të tjera përveç 80-20-sh. Zoti Koçi, falenderoj shumë që ishit sonte me ne dhe sigurisht që do të ketë, besoj se gjatë kësaj periudhe do të kemi shumë kohë për të diskutuar edhe për çështje të tjera, lëvizje të tjera interesante që do vinë nga politika. Faleminderit. Faleminderit juve. Mirë miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët në këtë bisedë me kryetarin e Partisë Socialiste të Vërtetë 91 zotin Petro Koçi, ish ministër në disa funksione në qeverisjen socialiste. Faleminderit që na ndoqët. Ju kujtoj faqen në internet për gjitha zhvillimet kryesore oranews.tv, por edhe zhvillimet tjera që vijnë pas pak. Do të ketë emisionin Ora Ekonomi, ndërkohë që qëndroni, pritet vetëm firma e presidentit të Republikës zotit Bojan Ishani mbi katër emrat e propozuar nga Sali Berisha për ministrat që do zëvendësojnë ata të larguar të sejs. Natën e mirë.